Ne në sondazhin e fundit që patëm nuk arritëm që nuk i transformuam përqindje kombëtare në vota. Në vot, po. Madje bëm dhe një sipun hipoteze sa mund të ishin dhe tham diku midis 70 dhe 74 Partinë Socialiste. Sondazhi del 68 mbi 72. Duke pasur parasysh sondazhi ka qenë 10 ditë, kanë mbaruar mbledhja dhënave 10 ditë. Duke pasur parasysh atë që mësuam nga exit polli se rreth 15% kanë vendosur për këtë do votojnë ditën e fundit ose javën e fundit. Mund themi që sondazhi ka qenë një parashikim i përshtatshëm. Ajo gjë që është e rëndësishme sondazhi është që fillimi poshtë është e kap këtë gjë. Ajo gjë që është e rëndësishme është që sondazhi po ta shikojmë në vazhdimsi, që nga fillimi deri sot ka pasur një rritje të vazhdueshme të Partisë Demokratike, e cila nëse do vazhdonte edhe 10 ditën e fundit që ne nuk e kapëm dot në sondazh, çonte në këto rezultate ku jemi. Po një gjë është. Dhe që e kemi thënë që në sondazhin e parë janë puna tek Tirana. Vetëm në nivel kombëtar është i saktë tek Tirana, nëse janë këto është më pak i saktë sepse në Tiranë brenda marshit gabimit ama. Sepse në Tiranë plus minus, në Tiranë kemi fitore kok me kok të Partisë Demokratike me Partinë Socialiste, jo të opozitës. Jo të opozitës. Po vetë Partia Demokratike e ka kaluar Partinë Socialiste për numër votash në Tiranë, pastaj ky kalim është më i vogël kur vjen puna tek mandatet. Po të shikosh përqindja që ka opozita PD plus LSI kundrejt Partisë Socialiste në Tiranë sipas exit pollit, është shumë e madhe se sa konvertimi që bëhet në vend e në kuvend. Do të thonë Partia Socialdemokratike në Tiranë, edhe partitë e tjera në Tiranë, herën e fundit sondazhi nuk e ka kapur mirë. Me kombëtarin unë shikoj që është brenda logjikës marçit. Kurse këto dy segmente kanë lëvizur pak. Edhe ky raporti midis PS-s dhe PD-s kaq ngjitur, që PD-ja është edhe më përpara. Është më përpara. Dhe unë jam i bindur, ne do shikojmë rezultatin e zgjedhjeve, por jam i bindur që nëse opozita do të vinë në pushtet, Tirana ka qenë ajo që ka vendosur ardhin e saj në pushtet. Domethënë Tirana ka shprehur, tani ne mund të themi këto janë exit poll dhe nuk i dihet si ndodhet në realitet, po ne mund të themi që të gjitha exit pollet pak a shumë po konfirmojnë këtë gjë, mund të themi që kam një informacion për qeveria ka humbur Tiranën dhe nëse qeveria do ta humbi Shqipërinë ka humbur prej Tiranës. Edhe pjesëmarrja më e madhe është në Tiranë dhe humbja më e madhe është në Tiranë, kështu që në fund ditës humbja e qeverisë e maxhorancës do ketë emrin Tiranë.